E dhe presidenti Avjosa Osmani, që u takua me shefin e CIA-s, është një figurë rëndësishme politike në Kosovë. Dhe gjithashtu edhe për opozitën. Ata duhet ta kuptojnë se mesazhi është se ata duhet të kuptojnë efikasitetin e kritikave të tyre. Sankcionet e BE-s dhe Shteteve të Bashkuara ndaj qeverisë Kurti do të mbeten, por kritikat e opozitës duhet të zëvendësohen nga tregimi, nga prezentimi i programeve të tyre për Kosovën. Ata duhet të ndryshojnë qasjen e tyre me publikun në një kohë kur zgjedhjet po afrojnë. Dhe kjo vizit është vetëm një sinjal. Asgjë nuk do të ndodhë gjatë natës. Asgjë nuk do të ndodhë brenda një dite si pasojë e kësaj vizite, por do të shohim ditët e ardhshme. Disa persona, disa zyrtarë duhet të fillojnë të mendojnë seriozisht. Banjska ishte një rast për shkëmbimin e informacionit mes CIA-s dhe agjencive lokale të inteligjencës. Personat që u përfshin në Banjsk duhet të paraqiten, duhet të dërgohen në gjykatë. The people who are for time to time are shown in presence in nearby Dečane monaster and other. Gjithashtu kemi një përqendrim të fortë të faktorëve të huaj, kryesisht ekstremist islamik në jug të Mitrovicës, dhe kjo ka alarmuar CIA-n dhe partnerët e tjerë. Dhe detyra me të cilat përballet Kosova është që të distancohet nga ekstremizmi islamik, edhe pse personalisht nuk do t'ju jepja leksione zyrtarëve në Kosovë që për bashkëpunimin. Zotë Janjir, duke u ndalur tek debati më i madh që ka përfshirë këtë ditë Kosovën dhe jo vetëm, dhe gjithë rajonin, por dhe edhe më tej ura mbi lumin i bër. Cili është komenti juaj për hapin e kësaj ure? Oh my god. This well-known Kjo është një histori e njohur që në është treguar mira herë. Mund të shoh vetëm disa ide për kriza në mendjen e qeverisë së Kosovës, sidomos tek kryeministri Kurti. Hapja e urës është një çështje e rëndësishme dhe në disa periudha kohore ka qenë edhe më rëndësishme, sidomos në 99-ën. Më parë çështja u ritrajtua në 2004-ën, kur perceptimi i urës si një nga pikat kritike
është kaluar edhe në tekstet mësimore, të cilat i kam dhënë personalisht. Ajo ndan një qytet dhe jo një vend, por ajo që po shohim aktualisht është paksa absurde. Do të pyesja Kurtin çfarë po bëni, përse e hapët këtë urë? Dëshiron ti tregosh botës se jeni ju që po ushtroni kontroll policor në pjesët e Kosovës. E dim që është ai kryeministri i Kosovës. S'ka nevojë që të tregoj forcën policore, sepse kjo nuk është integrim. Zgjedhjet po afrojnë. Serbët mund të marrin pjesë dhe do të ishte diçka pozitive që ato të organizoheshin edhe në veri. Në dy vitet e fundit, Kurti e ka luajtur lojën bashkë me Vučić, si për shembull atë të barikadave në veri. This time that's really por këtë herë në një farë mënyre ajo është një mbulim për është diçka për të mbuluar një tragjikomedi, është një farse. Po bëhet diçka që njerëzit t'i thonë lam të mirë politikanëve. Hapja e urës nuk ka lidhje me çështje mekanike apo të tjera. Ajo lidhet me implementimin, integrimin e serbëve të Mitrovicës, e cilën nuk është një qytet i integruar dhe është i ndarë. Mes Mitrovicës së Jugut dhe Mitrovicës së Veriut, pra ka shumë probleme të cilat njerëzit në Kosovë, në qeverinë e Kosovës, i din mirë se cilat janë, i din edhe zyrtarët e Brukselit. Në realitet, çfarë po bëhet? Shumë njerëz po blejnë pronën në këto zonë dhe po ndryshojnë strukturat etnike. Por në fund, nuk ka rëndësi se sa shqiptarë jetojnë në veri. Më përpara duhet të zgjidhet problemi i kthimit të shqiptarëve. 50.000 shqiptar u detyruan në vitin 1999 të lartë.